Sponsor gjeneral i emisionit Ich bin Albana është Hazrolli Entertainment Group. Përshëndetje dashur teleshikues, mirë se erdhët edhe këtë javë në emisionin Ich bin Albana me mua Krishnik Ibrahimin këtu në radio televizionin në Dugagjinit. Duke ju falendëruar që po na ndiqni, të gjithë juve që na shkruani çdo javë, që na mbështetni diasporën tonë të dashur dhe publikun në Kosovë, do doja të bëja një falënderim për radio televizionin Dugagjini që na ka dhënë këtë mundësi të sillim këtë emision përpara jush. Një falënderim shkon për sponsorat tan, Hazrolli Entertainment Group, kompania më e madhe në mëngjen e ndërtimeve. E banesave, shpijave dhe gjithë shka tjetër, Entertainment me i madhë shqiptar në Bayern, Hazrolli, Entertainment Group, sponsor i jonë general. Një falendrim shkon për Sinani GmbH, kompania më madhe në Bayern, e Strassenbau, e Autobahnave dhe gjithë shka tjetër. Një falendrim shkon edhe për Dubova Rising, kompania autobusve, e cila udhëton çdo javë nga Gjermania në Kosovë dhe Kosova në Gjermani. Tani në kohë pushimesh, nisjet pothuaj si çdo ditë. Lirë, mirë dhe komod, u thoni drejta dheut me Dubova Rising. Falenderim shkon edhe për Fana GBR në München, e cila është kompania që ju mundëson të hapni një firme, cila ju mban shtoja e klerun dhe të gjitha dokumentet ju ndimojnë në gjuhën Shqipe, ju pret Fadil Ruhani me ekipin e ti. Falenderim shkon edhe për autoshkolla Gjevat Qerimaj në Stuttgart, që ju mundëson marrin e patent shoferit, me e marë gjermanisht edhe me mësu Shqip, vetëm të autoshkolla në Stuttgart. Si që shihni dashur shikues, jam në Prag, në Pragën e Çekis. Në këtë vend kaq të bukur që u mrekullova me pamjen. Unë së bashku me stafin tim kemi udhëtuar për të ardhur këtu për të sjellë një djalë nga Ilirida, një djalë nga shkupi i shqiptarisë, një djalë i cili është rritur, ka lindur dhe është rritur në Gjermani, dhe që është vetëm 19 vjeç. Bëhet fjalë për djaloshi i vetëm shqiptar i cili ka arritur që të jetë në sportin e motorsportin në formula. Kemi ardhur që të vizitojmë Lirim Zendelin, djaloshi 19 vjeçar shqiptar i cili është në formula 3 dhe që pretendon këtë vit që të kalojë në formula 1. Do ndjekim një historie për këtë djalë dhe do shohim një rrëfim ekskluziv të këtij djali të ri i cili premton shumë në sportin e formula. Ne shqiptarët kemi pa gjithçka, po këtë djalosh nuk e kemi pa akoma. E ndjekim një histori dhe do jemi me të ekskluziv në emisionin Ich bin Albana. Mos u largoni dhe ndiqni këtë djalosh. Përshëndetje dashur shikues të emisionit Ich bin Albana, mirë se erdhët edhe këtë javë në një takim ekskluziv. Do të thoja sepse sot kam zgjedhur të kem një djalosh të pazakonshëm shqiptar, një djalë nga Ilirida e Maqedonisë, në saktë nga trojet tona shqiptare në Shkup, një djalë i ri që premton shumë. Ai nuk është vëzitës i traktorit, as i kerit, as i autobusit, as i kamionit, po është i qiti kerit që po shohim që tu mrapa, kom knajsin që vizitoj. Për momentin jena në Prag të Çekis, e kam këtu djaloshin 19 vjeqar, një shqiptar që premton shumë, një djali jashtëzakonshëm, Lirim Zendeli. Lirim, mirë se erdhe në emisionin Ich bin Albana. Faleminderit që keni gjithë kohë marrë këtu. Lirim, kanë zëna pak, kur ja ke fillu më marrë me formula, ose kur ja ke nisë migra kemi? Kena nisë
Po herët, me 10 vjet, para herë kam ngrajt indoor cutting, po veç kështu si hobi. Dhe hapo sapi interesa të zhvillu, të pa që ka mundësi me arri si shqiptar, nëse në motorsport, po që në Formula 1. 10 vjet që ke nis, migro kerët? Po, kartingut. Karting, do me thonë janë ata kerët e vogla, ato, sikur ato në përlodra që i kena pona, që në duhet. Ku shukon njëri parë, njërim që t'ka sugjeru ose që t'ka fut në këtë sport? Po, në bështetje nga babës tem, a ishte shumë interesu nga të Formula 1 në karting, a i vet i grajtë kartingu. Do më thonë vetë baba i grove ke kjerët. Po tash unë që ja kom fillu me 10 vjetë, e kishë nalë vetë me i grajtë edhe ma shumë qef e kishë pas me më këshirë mu ma të garu në kartinë. Me pa djallin, do më thonë për me avashtu në është ta ondrën që e ka pas djalli ti. Je lirim je 19 vjeqë edhe je kampion i botës në Formula 4 vitin e kalum në 2018-ën, mos gabofsha, dhe tash je duke garu në Formula 3 për momentin. Po, jam kampioni Gjermanis në F4, por... Vetëm për Gjermani? Por jam pilota të këtë botës. Kampionati Gjermanis të F4 është duke si kampionati ma e fështirë në këtë botë. Në këtë botë, ndo më thonë shoferat matë mirë janë në Gjermani. Po. Më thujti mu që sharrite dhe ishtu. Ashkan një rrugë shumë fështirë, po dhe se edhe një rrugë ala ma fështirë për matë që, po dhe këtu, ja kina fillu me karting, hobi, 2012, kina fillu me kështu mirëna ma profesional me garat e Gjermanisë, garat botërorë në karting. Dhe 2014 kam fitu kampionatin e Gjermanisë të kartingu, edhe ajo është me shofera më të mirë të botës. Me të rritë më të mirë, me talentat më të mirë. Edhe masane 2016 kena fillu me Formula 4, dhe pas 2 vjetë e kam fitu kampionatin e F4 në Gjermani. 2 vjetë në Formula 4 edhe je shpallë kampion. Po, ne 13 vjetë, 2 vjetë. Njëkosisht, lirim ti për edhe për publikun edhe për krejt ata që paranikin, ti je edhe student i legjendës Michael Schumacher. Më thuj kur ki fillu me konë pjese ekipit tina edhe e shkollës tina, si tush. Po, kena fillu me karting të ekipa atina. E Schumacherit. Atëher e ka pas emnin KSM, Kajza Schumacher Mukov, ishin kam tre shefa të ekipës. Dhe... Në cilën mosh ki fillu? Me 10 vjetë. Dhe më thonë, qysh 10 vjetë ti në zonë si Schumacherit? Po, 4 vjetë ka konë Michaeli, shefi jenë, dërsa aksidenti e ti. Atëherë ma aksidenti që pësaj. So vite ke qenë ti tek skuadra tina? 4 vjetë. 4 vjetë? 4 vjetë, masën e kena pas 1 vjetë, 2015, 1 vjetë e kena pas si break, s'kena pas gara karting, s'kena pas gara Formula 4, veç kena bo do testimin e F4, me pregadit, se edhe se kena dit bashk qysh është rruga për në F1, se talentin e kam pas, rezultatet kam pas, kampionat kam fitu, po bobjem nuk u mor me këto gjoja për para. Nuk ka qenë shumë djeni? Po, dhe qashtu, një vjetë kena pas pushim, postaj 2016 në Formula 4 dhe vjetë në Formula 4 që e kam fitu kampionatin kom konë edhe atje në ekipin të Schumacherit, jo Michaeli, po Raufit. Dhe më thonë të vlavi tina? Po, US Racing, unë nga Schumacher, dy shefa të ekipës. Tash je në Formula 3. Formula 3.
Këtë vit garon në Formula 3 me skuadrën Sauber Junior Team. Sauber Junior Team. Kjo është që shjetu një me ta? Shumë krenar, se edhe në F4 s'kena pas ala shqiptar, po kjo është një hap shumë e madhe, që edhe s'muj me të tregu, se kjo në këtë nivel... Nuk ka pas kur një histori një shqiptar që kam rritë deri në këtë nivel. Dhe i vetmi shqiptar, doshur dhe mi shikues, është i vetmi shqiptar në motorsport që garon në Formula 3 dhe që ka ardhur deri në këtë moment. Por edhe nuk është veç veçantë për një shqiptar, po janë shumë pilota në këtë botë që ndronë me igrojt Formulës, Formula 4, Formula 3, dhe unë jam një i 30 pilotave në këtë botë që ka mundësi me igrojt. Luja, shqiptar, luja! 19 vjetë, shqiptar, djetë, shqiptar, si të kohë formullet të aplëtëran, o mo! O mo, shqiptar, njëve qka të jetë dhurë, o besëm! Lill, edhe aeroplanin në apohemi më të mirë të në botë. U të hinsh, po, është veç që shqiptarët se kanë, nështë se kanë ditë në këtë sport që shkoj. Skena edhe Traka në Shqipni, në Kosovë, unë vetë e djetë. Traka po thu, apo mendon për Traka Kastafuri edhe Traka kështu rrugë? Kështu rrugë rrug për formula me igrojt, skena... Pista. Dhe normal që nuk ka shumë shqiptarë në motorsport. Ka shqiptarë në karting, ka shqiptarë në do nivellet pak ma të vogla, ama nuk mujnë me zhvillu se s'ka në bështetje, s'ka... Qështë bën muni që kësa në ty lidhë? Shumë. Një djallë më më të veqar, shqiptar, i Ilirides, prej Shkupit, qështë bën muni që kësa? Me konë migro që saj bishës, që saj s'po di kja, qka për të rrën, e dini krejtë, se unë këtu, unë formulat lili kom po veç të unë mullujt në PlayStation, s'kom po kërë. Jo, shumë krenar, është diqka shumë veçan, shumë special, që s'muje dhe me ta... Me e përshkru... është shumë shtirë, është... Qka thujnë familja që merë është i me këtë sport? Familja... A tutet nona kur... Nona tutet. Kuku djali ja, tutet, po kuku djali ja, o, isha u lavaru të zëti, e mërësat. Suni Durans, po vjen edhe të garat, se... Shpecije mo. Edhe babit pak e ka tutjen se po ndodhë në sen, amon na djemë, jena mësu adrenalin. Normal. Na nuk tutnë, po nona... Nona si nona, mo. E përshëndesim këtë nonat, ku të që ndodhën, se e din që e kanë me rapën për neve. Lili, po du me të vetë edhe diçka tjetër, a tutë është kërë i gra që sojna? Me i tutë këtina, zbon me i grajtë, se normal do kishë respekt që jetu i grajtë 300 km/h, por ti duesh me ditë vetën që edhe nuk mund me ndodhë shumë në formula, shembol, para 10 vjetë, para 20 vjetë, me aksidanta, normal që po vritet njeri. Normal. Po qa që zhvillu me keri është që edhe në pas në aksidant, nuk mund është me vras vetën shumë. Nuk, dhe me thonë një paka shumë i sigurum, sepse formula është të ndërtume për një farforme sigurie. Po, shumë sigur tje. Qka duhet me pas lill, se na shqiptarët për një me nuk ja kena nashta shumë haberin për këtë punë, qka duhet me pas një shofer ose një djallë për ma rritë këto që kja rritë? Por, në motosport, qka duhet se pari është parja. Parja dhe talenti, kontaktet, ki pare, ki talent, s'ki kontaktet s'muj ma rritë. Sigurisht, janë të lidhën. Qatë të regjajat janë të lidhën edhe pa ata senani. Por, kom pas në bështetje, në fillim babës tem, sotë e familjes sotë rrëma, rejtit. Familjes, por edhe e kam një sponsor, një menager tash që më dimon alama shumë. Kam këtë Sauber Junior ekip që ka shumë kontakte. Do me thonë, për momentin jena në qëfar vend shumë mirë, por për me
arrit qëllimin, duhen edhe shumë më shumë mbështetje. Lel, një shqiptar që i gra formulës, edhe një djali i risit tim 19 vjeç, i rritun, i lindun edhe i rritun dashurit e mi shikues në Gjermani, po që gjuhën edhe atë dashurin e runë me shumë fanatizëm. Kalzana mu, kush ka ndiku të ti lel, me di që ka që mirë Shqipen, me dashë që ka shumë atë dheun edhe me dashë që ka shumë shqiptarizëm. Po, pak shtire kam Shqipen, se... Besom po folë ma mirë se unë, lel. Për këtë punë t'jesh e sigur t'i ka folë ma mirë se unë. Po, jena, edhe pse Bob jem ka ardhë në Gjermani, unë jam një në Gjermani, këtë tradicionin, Shqipërizin, na kur se këna lanë. Bob jem, e para gjumë, une që e kam flasë këtu në Gjermani, ish kon Shqip. Une Gjerman, Shqip, gjuën Gjerman, e kam su vetë në Shqithut, kindergarten. Veç kur e shku, dhe me thonë, fëshnorin, para shkollorin. Fëshnorin, po. Dhe për babën tem, shumë rëndësi me ditë me flasë Shqip, me ditë tradicionën, me ditë krena si Shqiptar, edhe qështu... Je rritë me qëtë frimë. Jam rritë, jam rritë. Bravo babat, krejtë ata babat që jënkaj i ushqenë fëmijët e tyne me atë dashuri edhe mos me arru identitetin e vetë këmëtar. Lëmë, nusa aja ka njës me të vetë, me të lypë në Macedoni, halo. Aja ka njës me të lypë nusa, a haloni, ha? Besoj se babë jem pa do mesajë, pa në shumë si di. Ha, luje, luje, mësit, të shku mësit. Qka po në ndjoni valaj i gra kjerit, të në rrugat shku ka. Jo, për këtë gja, duesh mendjen, mësht me pas në për femna, në për këta gjaja. Duhet me kanë i përqëndrum në maksimal. Këtu që edhe shkollën, jam i lumtur që e kam kry shkollën shumë herët, se shumë ko po humbi me motorsportin. Normalisht sepse kërkon i bënim shumë gjatë garat, përgatitjet. Tu është të jesh 100% me kry, me trup në këtë motorsport për më arrinë sen. Nuk mund është me bo kështu gjysë, që shemblë, mund është me bo shkollën me futbolin, shkollën me tenis, golf, qasi gjojnë. Dhe më thënë është një sport që kërkon përqëndrim të jarëzakonshë. 100%. Ose ndryshe? Për ndryshe, mund është me haru. Qështë përqëndrim do të? Ho, Lili. Ne jena shumë plumë tërë. Unë personalisht edhe stofi jam, po edhe televizionit Ugaqinit që në këtë takim edhe në këtë emision kena një rëfim ekskluziv të një shqiptari që garon formula. Na dëshkojmë njëherë me një blok marketingi edhe do rikthejemi prapë, sepse dashu shikus, ka me nga kalzu kretë që shjetës formula, që shi gra, ku i ka pjesë, kretë se na jena mësu me golf 2, golf 3, shabur, a bashkë ju godë njëva i kena posë, kështë që ti ki me nga kalzu që tash se shumë sene për formulen, shkojmë pak marketing edhe kthejemi apet, jom këto me Lirim Zendelin, djaloshin nga Macedonia, shqiptarin ton, i cili është i vetmi që garon në formuna në kret botën. Shkojmë me marketing, rikthejemi pas pak. Tigre, mirë se erdhe, këtu jetë e firma Gashi, si të përshë e Gashi, Garten Landschaft Spa und Kanal Bau. Na kemë kogja një emën këtu në Minhen, por nuk e di ti a je i gashëm, apo e ki fuqin për me punu të na? Shef, unë e kom respekt se mund ka ndonë shefat të na herët, bas. Sidomos për ty gash, unë e daj kom e shkëj punën. Ba u shtjele një ronë jem, unë e kom gjak, babe, bab gjësh. Kanë punu në banë shtjelë. Bile në onë e e me mund ka banë banë shtjelë, se u konë babes të janë shumë buken, të i shumë aty e kanë ka dhimë të onë në banë shtjelë jam leta. Jo? Shka basë, profi jam, unë të ashtu i punë, veç apo më kalëzën gash,
i gurit ku e kom vendin e punës, boss. Gjithë qef. Hajde, Aronia, kalzom. Hajde, kalzom. Hajde, boss, kalzom. A një lohë boca jo? A o ka jo u dojnë? A flate baski valohë. Jemë si që keni morë vesh, këna pos nevoj për një punëtor, edhe e kom gjithë një punëtor shumë të fort, si në bastina. Normal. E një punën. Vjen për një venit shumë të fort për i deqanit. Kjo është i deqanit. Normal, i deqanit. Edhe tash, duhet mi apo punën qaush, ekipër të tyrë më morë me tigrin, mi akadzu punën edhe qa ko me bonë. Pajnaj, respekt shqiptarë, që unë shau ljohë dhe bonë. Hajde kalëzëm që kajnë aprinëm që ka bonë. Qaush, që shë në një vele fazli shefin, si tha, unë jom ekspert bonës, kisha po shef me mjef, që ta qilë sa të bagjerit, edhe t'ja kalli pak që të bushkë. Se shky bagjerë doj koka nërysh, papunu e t'kallzo njerë kush ati një vej bo që t'o. A ti t'a porë për hera? Pa pa, fje bo që unë e në bagjerë, unë s'lodhë, e kom me tradit bo që bagjerit. Po, më rakë me njerë, apon një minë. Po, apon me mjerë t'i qilësat e rroni jem që t'o, hajt ami qilësat se s'kom shumë po. Një rroni jem, ami qilësat që t'o. Ta kalli doj bagjerit. Qire, tike bagjerit, që t'o dush me morë, më kujdes për ton, naft e ullje, edhe veç me punu. Që kjo bagjerë një ava? Që kjo është për ty. E për sa dit migrohë në shqinja? Një 5 vjetë tu është. Një 5 vjetë migrohë atër me një qëtë? Atër e më ripa ty të anë. Shënë kjo bashka ka bojë Gjermani, laj laj bagjerë, edhe bagjerë dorës pës ka bojë. Ani, ani, hajë bojë. E ku migrohë në? Qëtu? Qëtu migrohë? Unë që e pi kanë. O bo. A, doj, lunja Gjermanihet, doj. Jo, ka bac. Kër t'i bojsh një atë datë vjetë, me qëto të një vjen hypë qëtu. A po, a, do më thonë njerë du t'me e morë fatjetin me qëto. Me qëto të një vjerë, të një vjen hypë. A, të një fratjetin. A po rrë është pak se komi me pone unë qëto, ha? E, Gjermanihet, doj, jo, ka bac. Lunja, bac, lunja. Hajt, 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 hajt më fort, hajt, tyje. Dhe, atë da posha horin e kashi kardën bau, ljuja bon. Po të mërë se po mytja horin, a bon. Që aty ku s'hin pagjeri, hindim si pagjeri. Ljuja shqytore bau t'jel. Që ashtë bon, që ashtë. Tap, tap. Bravo, miro, miro, hec, hec. Hec se ta kruj punë për një të posë. Foja zotit në Gjermani, pa o shtjel, ja shan pa o shtjela, pa o shtjela, shkom ropa, rifes, rifes, ja shan pa o shtjela, pa o shtjela, ja shan pa o shtjela, i Gjermani e pa o rëzame poci. Pasha zotën e paska gjonë gjumë një. Po t'vjen, hajde, hajde këtyre të i vjenë që shpo flenë, hajde, hajde një, hajde. E dhe ka dole, kish ka dole ta cumë t'umpa. Rëdhëmi, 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 rëdhëmi. Ka, kumullon e pak në trajnë uhët e ati. Lit!
Ila, na jena ypë në parkere, na shqiptarët loj loj kjeri, shka s'kena pas, po formula hala s'kena mujtë mi botë të shpija. Po edhe na i ditë edhe në përshpija kjera mi botë formulat. Kanë zëna pak lel qysh është ndjenja me konë me na formules. Po këtu ke veç vend për një pilot? Jo për dy, do më thonë s'munesh me mordi konë mi aboj krok. Jo. Me thonë hajtë po të shetiti. Ma mirë pëllë e ki në gov dysh mrejna me shok, me sen, këtu veç je. Këtu veç vet je. Edhe e ke ku ullësh si, që me thonë, ekstra, special... është në njërë speciale i bom, do më thonë pozicionime edhe i trupit. Po, që pash për trup të shkon? Është në zetë që to. Bëhet në zetë kur është edhe temperatura shumë nëltë, shembol ki 30 gradë jashtë. Këtu mrena garantë 60 qëka? 50-60 po, në nëshë. So kila i hupë lillë për shdo garë kërë e ba? Po, në garë i hupë shumë ujë, më nëshë me i hupë të dikun të 1 kilo e gjithë, 2 kilo... Për një garë? Për një garë, po. Po, nëzëtësi shumë e modhe. Lillë, kalëzëna pak se jenë mes sezonis edhe jenë mes kampionatit. Dhe me thonë ju e një tre pilotat të kësaj skuadre që garoni përthuj se për shdo të javë. Gare në funet e ki pas që të fund javë në Silveston, në Angli. Tash, kur e ki të tradhës? Dhe të javë e kom në Hungaroring, në Hungari, Budapest. Dhe të akshemi po... Qësheni me pozicionim? Qësheni me pozicionim? Spedias vetë, se... Nuk dihet hala dhe më thonë është mesi kampionatit edhe nuk... Për mu, une nuk i këshyri pozicionat që kur nuk jam unë në top 5, top 10. Se kjo është i pari vjetë për mu dhe hala... Kam hi në këtë ritmus në ritmin e, po, me marrë në titullu kësa. Për qatë une si këshiri rezultatët, sen, po tash kadal, jena të hi ma shumë top 10, ma shumë top 10. Në top 10. Top 10 dhe tu zhvillu, shpresoj që në Hungaroring, ose në Spa, në Belgjik, mujna me arrit në podium dhe me nëherë po del në top 5 në kampionat. Ja kuptaj. Për momentin veç jam të koncentru me arrit në podium. Të rrëjmë shumë sukses, Liri, kalzoma që të vëllonin, kalzoma pak që të tibon që to, që është funkin, he, që është e heke. Kalzena pak që është funkin, a mui me posë ndoro në herë me prej. Ho, luja, formule, luja, jo ku ka këgja e romë, luja, kreshnik, formula, luja. Kalzena ta shtje që to, ku e ki këfaqilën. Faqilën, nëse kena në kamp, po na e kena në dorë. Në më thonë që tu? Dhe këtu. Në më thonë që latë vjenë më kalaj, në majtas, gjatas? Po. Shka është rejnë, pëse, a shiu? Kur bje shi, po? Mune na me lëshu dritat e shiut. Aha, okej. Se në formula, kur bje shi, ti nuk shë sen. Po, në majtë. As pistën, as sen, veç dritat e... Dritat e tjetër, po. Dhe ke, qemë, radijen, me inxinerin foli, pitë li me ta mund në shemë kër hi në boks mrenda me konë ma shpetë se 60 km në orë. Kjo shkon automatisht, a? Po, e të rusë të ndalën të 60 km në orë dhe ki shumë për me hi në pit stop, për me bo pit stop. Kalzona Lili, sa shpetë shkon që kërë? Kërë maksimumin hëllo se kena po, por unë sa i kam grojt në Parika, i qëka maksimumi 296. Po, kur është drejt shumë gjatë, mund të pesoj që mund me mri edhe 305-310 km në orë. Okej. Qëka është mazorë? A mazorë mi grojt shpet, a mazorë është me nalë shpetsin, Lili? Ashtë... Zorë është... Me i grajt, me nalë, kjo është keri shumë zorë me i grajt, por është interesant se ki edhe keret që mund është me i grajt në për rrugë këtu, shemën me McLaren, Bugatti edhe ato e ka një shpecijën 0-100 në 3 sekunda, edhe kjo në tipik 9 sekunda. Tipik 9 sekunda kjo e mërinë veç 100 që? E mërinë 100, po ma interesant është sa shpet mund është me nalë kerim.
shemëll një kërt rrugës që i grajnë 300 me nalë në 60 km në orë, i duen 400 m, gjikujt 500 m, a me këtë une e nalë i pin 360 në 100 m. Wow, do më thonë që shpejt frenon, a? Po, thë e se e ki një qëfar downfalls, do më thonë kjo aerodinamika na mundëson me konë shumë shpejt në përpivina edhe me nalë shumë shpejt kërë. Po, ili shumë interesant. Kapuqin e ki për siguritën a erë duhet me pasë, normal, së diskutohet, pa kapuqin, që të përshkru në lirim, gjithka lirim, që të lirim full, do më thonë, veç me komandën, veç full me ekipin, po, gjatë pisës. A ka momente për shumë kur të të grajë ma shpet, ose ma ka dole, ose... Që ka folni me një një tjetër? Po, jena në komunikacion... Vazhdushëm? Vazhdushëm, se du me dit sa shpet janë tjerë, du me dit kur ka naj rizik në pisë që unë se di, po du me dit edhe sa ko, kur shemë kur jena në pit stop mrenda, para kualifikimi, du me dit edhe sa minuta kena për me njësë, sa minuta kena për dërsa të njësët gara. Këtë informacionën në mund në komunikojmë në ingjenerin të. Me ingjenerin. Lill, je një nga shpresat e Gjermanisë, një nga talentat e Gjermanisë. Shokë të tu në 17 vjetë që në të lujtë me PlayStation edhe ti e të e bo realitet në 17 vjetë. Qësh njësh? Ashtë diçka shumë special për mu se edhe një me kur jam shpi me shok atë e din se kjo është diçka shumë special që e ka një shok që i gran formula, por kur jam me ato najna si shok normal edhe unë luj PlayStation me ato edhe shkojmë, lujmë, bëjmë diçka, por... A je i form PlayStation formula, ma si je kështë formula, a je i formula? Pa une nuk luj shumë formula në PlayStation, se... Lunë futbol, garantë! Bëllë jam të igraj kësaj, po FIFA, sen... Vedhe që kështu me humë kohë me herë që kur kom kohë, se nuk jam shumë shpesh në shpe, dhe kur t'jem shpe, du me kohë me shok, me bo në i sen... Diçka tjetër, jashtë formula. Normal. Lili... Na befasove me këto fjallë, me këto gjonësha, me këto shikus dashur, une nuk e di, jom shumë diqysh interesat për njën asët që t'vëllona, apo na jep që t'vëllon e mori në lojmë të shpija. Dhe duhet dhe djaf në nga me rrët. A duhet, a t'vëllonin e mërë të shpija. Nashka pas sezonës, muj më folë. Ani, Lili, na dhe shkojmë dhe shkëputemi me pak humarë në emision tonin edhe të rikthejemi prapë për intervjisen e funit, edhe dhezma njëherë Lili, vëllë t'jepi gaz, që të t'jepi një dyherë, vëm, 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 shkoj me pak humar edhe rikëtemi prapë me Lirim Zendelin këtu në Prag, që kisë, edhe pse kjo jetën bëkom, po ekipa si që përshin e që tu kejtë servisit, po du me t'i marrë dhe guma, se t'a t'uën dhe guma t'imit, shkoj pak humar edhe rikëtemi, mësak. Po që është kam? Mirë. Aja një? Mirë, jasë. Që është bëkala? Ja, shumë mirë. Onë zeto kam eve në Gjermani. Shumë zeta. O, do, a e ki nërmer me shku në lopën po shema, që ka i ka dëmë? Pa, loj, së ta shumë kesë punë që s'po kom pare. Prej me? Ja, s'po kom pare. E ti? O, ja puna pare dhe kredita dhe senet, që shtë... E da ti puna pare, va? Pa, dhe senet që shtë... Tankëshëm, falim dhe qëmë. Puna bore që është e pashara, pëse isha shkua për këtë. O, që është më puna bore dhe t'ja? Pa, ti. Valoj, se më ka pësaj, hezë se... Pa, valoj! Ja, qëtash e kam rranë, jo, s'besaj, hezë. Valoj, me t'kanë zhu drejtë, dhe ti e kam rranë. Edhe ti e kam rranë. Se asti se ki puna bore, veç kanë zhe si sa ka t'lja gëruja. Ta është të mëna? Edhe, unë edhe. Ta është të mëna të kalëzumë më njëherë? A një pëse po më shetë me në bro? Te tonë, me dhe me s'kam po, e me nëve si nuk e dita. Ajo vitë... Kalëzë drejtë se s'po t'le Gjermon ka. Le, ta është... Nuk po t'le nas t'im vëcejnë. Le, mësve. Ja, që 5 vjetë se m'gallon me shku kërkurecë. Jo marë në Gjermoni kështë e arë, me tu, mu, knoqë, me...
që 5 vjet, 11 vit, vit mas viti se m'kallon për shku, kërë punës. Ja, bre. Jo. 5 vjet. Ja, nëse më rrëdhet se kohë dhe më keq. Ku më keq? Qka më keq? Që tonë, që këshurët, që këshurët. Që, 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 që ku e ki me 7 vjet. Që më shkuë me 7 vjet? 7 vjet, parë ku më pëzo. Që më shkuë me 7 vjet, Niki? O, flos, zi me kohë shkije të alë orë pëzo, po pëdukë. 7 vjet? Dhe pëse ti më 7 vjet s'ku të le me shkuë? Pës më ble me shkuë, mirë, ore, zi pëzo të kejtë pa ore t'i lena t'i. Pësa po të utët, pësa po të utët, mësë përma që unë nëna na i këna gjellë në një artë, sa t'i ikë që të se nuk gjellë më po të unë zysh më ka gjithë mu. Zdojmë se kush me ja ikë bisë pa pesë ato në. Kush me ikë, apo ja ikë gjermoni. Si ja ikë gjermoni, apo i përnën bërë shtelë gjermoni. Së përnën gjermonin bërë shtelë, ja. Po të rrëdhjo kërrisi me përnë. Kjo janë e jetë, ta unë përshkoj për Shponje, ta Malorga. Ja bre. Pa Malorga shkoj. A te murë tri rrugat e funet, pa. Tri funet, ta lemi këtu, ta unë në Malorga përshkoj. Ka pas ka kohet. Ka pas ka kohet në unë, ta. Sfer, pa t'i halë, pa t'i halë. Që ta shë po, që ta shë kështë i këshyre dhune, po, ta. A ka qitë story në Instagram? Story në Instagram, në Facebook. A në rësa? Kolega, da bi vas fragen? Ja. Was meine Probleme haben Sie? Auch Papiere Probleme in Deutschland zu kommen? Ja, wir sind da auch. Ich auch. Ich auch, seit 7 Jahren in Deutschland gekommen zu arbeiten, Papiere bekommen und keine Chance. Nur Arbeit, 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 Amanakoe. Was soll das denn? Was für eine Leben, Mama? Darf ich mit euch sitzen? Komm, Bruder! Komm, Bruder! Was ist passiert? Du auch, schau! Viel passiert! Nur arbeiten in Deutschland, Geld schicken. Ich darf nicht mit meiner Familie telefonieren. Ich darf gar nichts machen, nur arbeiten. Ich kann keine Geld schicken. Dieses Geld muss ich in alles hingeben. Was soll er machen? Sag mir! Sag! Ja. Amına koyayım, nu arbeitin ya. Denke bizim in paradis, was paradis? Bizim sklaven, eşek. Arbeit, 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 mehr nix. Scheiße Leben. Ich denke, alle Kollegen kommen in der Türkei mit schönen Autos. Ich mache auch in Deutschland sowas. Keine Chance, meine deutsche Frau lasst mich nix. Alles geht für den. Wo ist deine Frau geht? Jetzt ist in Türkei. Türkei geht? Ja, ich darf nichts sitzen, ich bin in Deutschland arbeiten. A për shalë, kë probleme të pas, ka? Mi, mi, ale, ama probleme. Ale, ale. Ale, gëzuar, prost. Prost, bruda. Wir trinken Wasser, unsere Frauen Deutsche trinken Whisky in Urlaub. Ja. Ja, ja, mir ist stark sein Titi. Që të viski të pijë, që të pështë? Po të përstel, no. Ka e problem. A, po të vetë prudit, të pijë. Nëjë, danke, shumë, danke. A, në rritë. Ikë mësë arbajten. Sos, avi probleme nu. Mësë vajtë arbajten. A, Gjermani e dollë vloka. Dollë vloka, da qitra vloka. Letrat. Letrat, duro, duro për letrat, duro. Zotë se të shlandi zoa, jede a o shlandi, a të ishe probleme. Jede, nu shajs papire. Tu shajs papire? Ja. Nderuar shikues, riktheva këtu me Lilin në pjesën e fundit e emisionit. Ishte një ditë e mrekullueshme me Lilin këtu në Pragë, tek vani ku janë, ku e kalon shumicën e kohës te formula Tina. Lili,
Na thuj mua dhe publikut, a do presim që Lirim Zendelin, një djalë shqiptar nga Shkupi, ta shohim në herë në Formula 1 edhe ta shohim si kampion bote? Po, shpresoj edhe une që si pari shqiptar me mri në Formula 1 do të ishte diçka magjik për mu, për këtë shqiptart. Është një rrugë shumë vështirë, po talentin besoj që e kam. Dhe do të me këshirë komponentet tjera me i pru në Libje. Lili, atë ka ardhë në mbështetje ndonjëherë prej firmave shqiptare? Për fatë keq, mbështetje nga shqiptare financial nuk ka pas, por kështu moral, po, kam shumë mbështetje. Moral, në ona morale, sa të dush në t'japi moral, sa të kishë qef? Ashtë shumë mirë, dhe ndihen shumë krenar, po kështu mbështetje financial është... Nuk ki pas në jërë prej firmave shqiptare. Kam pas, ja. Lili, për me ngrit t'i flamurin shqiptar në formula, qka duhet me bo na? Na flas si popull, na si kam. Është... Kam pasë të shumë mesaje nga shqiptarë dhe pse nuk përfaqësohem me flamurim shqiptar, po është diçka pak... Ma e thellë ndoshta. Ma thellë, se është... Për shkak se motosporti është edhe... Pak edhe politik. Une dherë tash kam pasë mbështetje nga Gjermania, nga sponsorat Gjerman, nga... Ketë qka kam mriju në këtu, Gjermania më ka formu, më ka bo kush jam tash. Unë normal originën e kam shqiptar, printi kam shqiptar, dhe di me folet dhe shqip, se... Mi gjitha je shqiptar, po për fat keq për kroja për i ne shqiptarve nuk ka arë. Në aspekte financiare, jo. I po shumë sponsora që janë tek formulat e kerjët. Nëse vjen një sponsor shqiptar, a i del emni që aty të ti? I del emni edhe aty, po nuk është veç për emnin në formulën, është ti si shqiptar e ke pru një shqiptar, i pari shqiptar në formula një, dhe pa dishim që emri qëlimin me angazhim, me financim, me ma shumë mbështetje nga shqiptar, është diçka pak ma ndryshe si se me mri vetë, se është ma shtirë dhe qështu une nuk muj me pas mbështetje nga Gjermanë dhe me ngri flamurin shqiptarë, normal. Që në momentin që vjen mbështetja prej shqiptarëve, edhe sponsorët janë shqiptarë, atër besoj që ti munësh shumë thjesht me ngri flamurin shqiptarë, sepse krejt mbështetja të vjen prej shqiptarëve. Nuk është edhe pse... menherë me ngrejt flamurin shqiptar dhe diqka, por është tash une s'muj me flas me kalzu Shqiponje në sen, se është diqka të shumë përderi sa Gjermant, po, përderi sa Gjermant, jenë ata që edhe ekipi është Gjerman, skuadra është Gjermane, gjithka. Në fund une jam edhe shpresa Gjermanie, se nuk ka shumë pilot Gjerman, po edhin me pas bështetje nga Gjerman dhe me thonë, ej, unë jam shqiptar tash, edhe unë nuk mbështetën të Gjermania, është si trahtat. Normal, është është një loj trahtatje. Lili, unë që tu bashkë me ty, i bëj thirje krejt firmave shqiptare në Gjermani, në Zvicër, ku do në botë, që t'jën të mirë sa ardhën edhe t'vinë të këti. Në të bohen sponsor të një shqiptari, një djali në Formula 1. Urojmë që të shohim shumë shpejt, Lili, urojmë që të angrisësh flamurin shqiptare dhe në formulën tonë atë jetë një Shqipojnë ashtu që shëti e ki në zamër edhe që shëti e runë dashurin për shqiptarize. Krejtë për fond, Lel, kisha dosht një mesaj qka e vef shqiptarve ose një përshëndete për ata që përna ndjekin ose për të rritë që dojnë mu marë me këtë sport, qka ju kisha thonë, Lili? Po, njerë faleminderit shumë që në bështetja moralë nga shqiptarët është fenomenal, është sa mesaja kam nga shqiptarët bon, ndihem shumë ma krenar, e din se edhe najherë munësh me haru këtë aspektin shqiptar, po, gjdoherë nëjë mesaj po vjen, ndihesh ma krenar, forcohesh, është
aspekt e madhe. Është ndjenje e madhe. Dhe për çata që nashta dojnë mu marrë me këtë sport, normal, ti i ke sumat, sa kushtonë, sa rrugë shtirë është, po... Nuk është e pa arreqë. Në qofë se donë të mrinjë në e qëllim, nëse ki në e andër, në mrinjë, në e sen, ti veç besimin, vetë besimin dhe besimin në qatë që bënë, ta keshë, mund është me mrinjë shumë nga. Lill, nësë pëmbe dhe gjo tjetër, veç se unë në Iva shumë krenore dhe përsa ta unë bashkë me stafin tem, kena u thu nga Gjermania dhe kena ardhë me të vizitu pikrisht që jeni shqiptar, jeni shqiptar i rrall, jeni djalë i ri që jam i bindun që kime na dhuru shumë spektakel me formula. Unë të uroj shëndet bashkë me stafin tem, bashkë me televizionin tonë dhe të gjusit, të urojmë shumë shëndet karrierë, sa më të madhe, ishalla prek majet, sepse na njemi mirë kur kena shqiptar t'il, djem t'il të risi ti që kanë këtë pasion për me shku për para. Dhe ky emision i Gvin Albana ju dedikohet pikrisht juve njerëzve, që keni bo me mundin e juj, që me thonë na me krenari që ka shqiptar me vlera shumë t'ilo. Faleminderit që ishe pjesë e emisionit tonë, e për fund, na bashkë me Lirim Zendelin, djaloshin nga Shkupi, vëzitë si parë shqiptarë një sëri tonën, në këtë djallosh që sheni i ri, është në formula, shumë shpetë, e presim që tjetë edhe në formula ne, edhe të njëmi krenar që edhe në këtë sport kena shqiptarë, ashtu si në shdo sport tjetër. Lillë, për këtë shqiptarë që për në ndjekin, unë gjithmonë e bëjë simbolin shqiptarë për këta njerës, edhe ti përshëndesim me simbolin të. Ju përshëndesim.